Një moment tjetër shumë i veçantë sonte. Për mua një moment shumë nostalgjik. Një moment që ndoshta të gjithë ju e keni pritur vite me radhë. Një vokalist i një grupi i cili ka bërë buj gjatë dekadave të tëra. Këngët ati këndohe në për klabe, në për dasma, në për ahengje, në për festivale, në për kompeticione të ndryshme. Ai la gjurmë të mdha në muzikën pop rock shqiptare dhe për një moment u tërhoq të gjithë pyetën ku, si, çka, pse. Dhe ai pikrisht vjen sonte, vjen në Ziko 33, Ferki Shala i TNT-s. Hajde Ferki. Ato ura, na vdiqen ato ura, Ferki, po ne do t'i mbam të forta dhe do t'i kalojmë, sepse janë tonat, apo jo, skena për ju. Mirë mbrëma të gjithve, Ziko miku im, urime, faleminderi shumë që ekzistove, që ekzistonë dhe që do t'i ekzistonë, inshallah, bile edhe një 100 vjet, ty dhe familjes edhe të gjitha ta që ka bashkë unë me ty. Musafir, edhe juve mirë mrama, kalofshit mirë. Unë në shtasonte, nuk jom me një këngë cila mundet me ju mbush veshin ashtu të qush isha përpara, ama do të mundohem me një verzion pak ma qetë, që përkujtoj me një këngë, me një balad cila titulohet Kujtimet. Ferki Shala të nderuar miq, Ferki, unë jam shumë i lumtur që të shoh sonte në këtë skenë. Ka kohë që je larguar dhe je larguar edhe intervistave, dhe unë e shfrytëzoj këtë rast të pys ku ishe gjatë gjithë kësaj kohe sa nuk ishe në të në të. Po, jam ende në Kosovë, jam në Mitrovicë, punoj ka pak, jo aqë që është punoj isha për para, por mirë në me do materiale kështu të pak ma, me i doj lahi, e dediku me kryu si ton, edhe ashtu të gjeta vetën pak në qetësi edhe rahati, ashtu që... Ishte orkestrim interesant dhe i bukur kjo i fundit? është pak problem të regulosh, sepse nuk ekzistojnë në veglat instrumentale, jënë vetën vokalit edhe është një rrahje zemrë cile krejt kohë është tu për cilë në brapa me një sikur bas. Faleminderit shumë. Shqipe do të fluturojmë, urat do t'i kalojmë, troje do t'i bashkojmë dhe Ferkiu prap do të këndoj. Jam shumë i lumtur, Ferki, faleminderit shumë që e sonë të këtu, letjet një... Filimi dyti mbarë, Ferki. Duar të rëkitje për Ferkiun, duar të rëkitje për Bele TNT dhe mirë njohje nga Ziko Company. Ropshit e qofshit, shumë falenderit, Ferki.